Se sienta risas chega a audiência. Eu não quero risa na audiência. Rite, rite, só dou lhe tinha telefone e escondam lá. Já foi ela. Și simt provocă, no people. Pastai cean. Pastai prom tragoguie. Pastai ceană, pastai tot pse vin eu cu iam un jum. Și gă. Ia ta haide mi siut. Po eu mă învlai. Po pse cu duști cu dună șoc. Po cozi și gă. I și vă rob to vlai, tani un po tem e comandoi un luftă, ti thu haide tani. Ti și vă rob to vlai. Ke bën mua beti si doi kari ty o șoc. Hajde pra gjuna më rojnë punë, por ti kim hadhe tora, se të rrimë mena presim gjuna unë, burgo juët, o, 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 që të bëjt? Hajde më rojnë punë, janë kuja, po shpis. O, oh, vlaj, po që si do më rojnë punë, unë do të bëj qasht e lajve, to vlaj. Kuja, më më ke thënë hape kamë, një akun ke, po shpis, po të pres. Pa të kam të në presion të kam bërë për koktate e diti. Hajde gjuna më rojnë punë, më së rrimë mena më me këto mua betë. Hajde gjuna, ti kim shofim përja i vit burë, shofim atë tona ti të burë. Po me qa do gjuna? Hajde gjuna, shife, vetëm asë jithë njoni këtu shife, asë gjuja, asë gjuja. Ure, me armë thuti e? Jo, jo, me kura, qa me armë, ku kam armë, ku kam pasu një armë. Po thash, Allah, Allah, qa shejtani, thash në ngri u gjaku. Po thash se thot me armë, hajde gjuna, hajde gjuna. Me armë, ku, po të them, hajde. Hajde marrojnë punë shpete shpete, gjuhela dhe... Ja, ja, zduar, vla, zdu. Tregoj i këtyre që unë jam më gango se ty. Po jerë, jerë gango ti. Jerë për punët e tu, jashe. Pse për punët e tu, as jam? Po që punë kjeti me punët e mija? E di qa tipi jam unë në kose, ke kuptu në jerë?